Shtidhi ushtarë, asqeri, shtidhi se kele rrugës. Ne ma sejtë mërë, ha dhe një me. Karamele për s'kam t'i vjetë. Shtidhi ushtarë, të asqeri, shtidhi se kele rrugës. Ne ma sejtë mërë, ha dhe një me. Karamele për s'kam t'i vjetë. Nëse se u shefin ata, se për i filmon dhe gjohë. E agonik, gjëte. Kundër projektit sinesit jemi, për arsye, se thjesht duam t'jetojmë. Në radhë parë, duam t'jetojmë. Projekti njërë është fare korruptiv. Ne si banor të Lumasit nuk nga kam bërë asë një lojë sqarimi pse do meret këj ujë, qysh do meret dhe pse do e marin. Kur banorët nuk kanë asë një kërkes për ujë se kanë ujë të pishëm. Të gjithë banorët. Dhe ne e kundërshtojmë për nevojat për të mbijetuar. Qëfar ndodh? Ndodh ajo që ne po na bëhet jeta ime, nuk dim se qa do bëjmë, ku do vem, nuk dim si do bëjmë se kjo zonë merë fund pa ujë. Është zona e tillë, nësaj vetëm të ati burimi, ne jetojmë. Me prodhimet bujësore jetojmë, me pak blektori, ku do vej blektoria në qofë sa ujë, se ne nuk kemi as një prurje tjetër natyrore përveç ati burimi natyror, që ne të mbijetojmë. A në qëfë se do hynë atë tube, për ne qa do bëhet. Kur a i ka uja i atjër poshtë, gjdo rjedhje që lartë, poshtë do vej. Ne nuk e këthejmë do të ujmë për pjetë, ne që jemi këtu. Dhe nuk kemi asë një mundësit tjetër për ujë, përveç ati burimi. Gjdo gjë që do ujë për tjetuar, ose më saktë këtu për të mbijetuar. Këtu merë fund gjdo gjë se e tillë është zona. E tillë është zona, ne nuk kemi prurje tjetër, përveç ati burimi. Ndërsa, ky ujë që rrjedh që këtu, vete poshtë, neve nuk na rrjedh më që lartë, përveç këti burimi. Edhe, e fundit është zonë e mbrojtur. Këtë burim kemi jetë, këtë burim kemi detë, këtë burim kemi për çdo gjë, dhe çdo gjë që rrjedh që lartë, shkon poshtë. Atje vete, ne nuk e kthejmë dot ujin për pjetë, se Zoti e ka bërë ligjin e ujit, diku të rjedhin. Zona e fundit jemi ne për tjetuar këtu me atë burim. Ne jemi fshati i fundit. Kurse fshatrat e tjeri përshkon i gjithë këj lumë. Neve jo. Kemi frikë, do vdesim. Kaq, kemi frikë, për nuk dim qa të bëjmë.
na vetë mendja që ne do sharrojmë, do vdesim. Se s'kemi mundësi tjetër. Atëherë dhe unë si gjithë të tjera do të them edhe unë dy fjalë për burimin e Sinecit. E kundërshtojmë, jo se e kundërshtojmë vemi kundër projektit të zhvillimit. Po ky ujë për ne do thotë gjithçka. Është jetë, është jetesë edhe mbi jetesë. Jo se do vëmë ndonjë pasuri kush e di. Vetëm kaq, tokat tona janë të mësuara me këtë ujë edhe ne nuk bëjmë dot pa to. Me këtë që vadisim tokat, mbjellim të gjitha prodhimet blektorale që na duan. Me këtë ujë, tek ujë kemi shpresë. Në çfarë do të merret ky ujë? Çfarë do të thotë për ne? Atëherë do të thotë një zonë e vdekur për të gjithë, e jo vetëm për ne, po për të gjithë zonën. Nuk ka kurfar mbietese pa këtë ujë. Të gjitha, edhe kafshët, edhe bletët, edhe njerëzit tek e fundit, edhe njerëzit. Prandaj të gjithë duhet i bashkohemi këtë qëllimin që kemi ne, ose ne e duam të gjithë për vete, sepse të gjithë kanë ujë. Edhe puset që furnizohen këta banor, të gjithë burimin e kanë nga Sinesi. Në qoftë se ky burim futet në tubo dhe shkon diku gjithë, atëherë edhe këta puset do thajnë, sepse ai furnizon në tokën. Pjesa tjetër që delën si përfaqe, e shfrytëzojmë ne të gjithë. Fshatrat e Lumasit, a kanë ujë sjellsa? Po, kanë të gjithë. Kanë të gjithë, sidomos fshati Lumas ka dy sjellës, edhe shegja poshtë, edhe bardha, edhe voxha. Të gjithë kanë ujë për të pirë, edhe për të derdhur, edhe të gjithë vadisin me këtë. Por nga ky projekt që na erdhi tani këto kohë të fundit, ne nuk e kuptojmë se ku do shkojnë, nuk e dim se sa qëllimi kanë. Të paktën të na thonë, asnjë nuk vjen, vetëm na bien policinë, na dhunojnë, nga të gjitha mënyrat. Ndërsa ne jemi sjellë shumë mirë me ta.